Nuk është non paper, është negociuar nga partner serios ndërkombëtar, në veçanti me partitë politike shqiptare, atë me sa e di unë ka planuar edhe zotri Taravari, i cili para dy ditëve marr parasysh sondazhet, filloi edhe të reterojë, jo drejt për drejt ai, për fat të mirë, por fillon të reterojnë disa eksponenë si Zekiria Ibrahimi dhe kështu me radhë. Po, me qenë se është paratitja e pare në dy një eksponenti të BDI-s, me 95% të votave të numruara, Bojar Osmani ka 117.000 vota për momentin. 117.000 vota. Dhe Taravari ka 77.000, ku diferenca është dikurreth 20.000 vota.